Nuk është që e ke vajt as vetën, as publikun, e ke tregu një realitet të Kosovës si cilë është, apo jo? Edhe nështë dikush tjetër, sidomos një general pak ma e vetën, nështë nuk të kanë kuptu, ose e kanë marë pak si përbuzi, a? E mundshme, është e mundshme. Ka njerëz ndryshëm që e kanë marë në njëra ndryshme. Unë prej fillimit e kom post kjartë që kom dasht me e qitëm pa që të dashnin e madhe që e dhojmë për Kosovën me fjallë, po kur po vjen punat e veprat, po jena pak sashtu si në spëtë.